Natyrisht që kodi i procedurës penale i ka dhënë rëndësi të jashtëzakonshme viktimës ose palës së dëmtuar në këtë rast. Në rrëth parë, viktimë ose palë e dëmtuar është, ose i dëmtuar e është palë në procedurën penale. Dhe ai ka disa të drejta që ja garanton kodi procedurës penale, duke përfshirë të drejtën që të respektohet digniteti i viktimës në çdo fazë të procedurës penale, të trajtohet me dignitet, me respekt, të drejtohet me humanizëm, mënyrën më të mirë të mundshme. E dyta, sa i përket informacioneve, i pala dëmtuar natyrisht që ka interes parsor, sepse aja është pala që është përfshirë direkt nga krimi dhe shteti në këtë rast vepron në emër të palës e dëmtuar prokuroria dhe aja ka të drejtë të di disa nga informatat me bazike për se si po zhvillohet procedura penale. Gjithashtu ka të drejtë që gjatë kësaj faze të hetimeve të propozoj prova, të propozoj dëgjimin në ndonjë dëshmitari caktuar ose që edhe vetë të dëgjuhet në rastet caktuara në rast se ka diçka e cila mund t'i kontribuaj zbardhjes së ndonjë fakti të caktuar. Prandaj, kërkesa e familjes për më shumë informata është një kërkesë legjitime. Natyrisht që në këtë fazë të procedurës, prokuroria është e rezervuar me të gjitha palët, për arsye se është konfidencialiteti i hetimeve, por gjithsesi familja mund t'i di disa informata bazike, ta zëm se është paraburgosur personi ose personat e caktuar, a ka në rast se po flasë në përgjithësi, do të lirohej ndonjë nga paraburgimi që është liru. Në rast se ngritet akt akuzë, familja ka të drejtë të di që është ngrit akt akuzë, pastaj në fazën e shqyrtimit, fillestarë e shqyrtimit. Ka avokat familja viktimës, a ka obligim shtetin në këtë rast prokurorit që ta informojë edhe nëse s'ka avokat? Pa tjetër, mendoj që shteti duhet ta gjejë një mënyrë për të informuar. Gjithsesi, mendoj që edhe shteti, edhe familja e ka shumë atlet nëse interesin e tyne në procedurë penale e mbron një përfaqësues i autorizuar i cili është antar i udhës së avokatëve, duke qenë se është edhe profesionist edhe është e ka më atlet edhe komunikimin me prokurori, pastaj ai e merr për barr për me njoftu familjen me çdo stat të procedurës. Është e rëndësishme që të njoftohen për ato do më thonë hapat kryesor në procedurë, që po zhvillohen hetimet, që kanë përfundu hetimet, që për këta përshën në rast se për ndonjë të akuzun pushohen hetimet, mi tregu familjes që për këta sështë gjithë që ka kryvej për penale, po flasë për gjithësi, po edhe duke marë parasysh edhe situatën konkrete. Edhe pas taj, kur të ngritet akt akuza, familja, pala dëmtuar ka drejt që të ketë qasjen gjitha shkresat e lëndës, të marë pjesë proaktive në shqyrtimin kryesor, të kërkoj kërkesin pasurore juridike dhe gjitha me radhë. Dhe edhe një pyetje pas ta zgjerojmë, pra edhe në çështjet e tjera, a është neglizhencë e prokurorit një çështje e tillë, që mos janë informuar familja, apo ku qëndron problemi? Dëgjon, mendoj që prokurori i ka njoftu ndoshta për çështjet kryesore. Mirë po, këtu çështja është që është bërë shumë zhurmë, edhe ajo familje fatkesisht ka qenë ditëve të fundit e terrorizuar, po thamë thojza me shumë informata, ndoshta edhe në karakterit spekulativ, dhe kjo ja u ka rritë shqetësimin duke mendu se çka po bëhet. Në këtë fazë, prokurori është faze hetimeve, është mirë që të njoftohet në rast se është zhvillu ndonjë, është marrë deklarata ndonjë prej pandehurve, ose është marrë në pyetje ndonjë dëshmitar, besoj që është prokuroria mund të ta njoftoj thjesht që është marrë dhe kjo provë ose ajo provë, deri në atë mos sa të arruaj konfidencialitetin e procedurës penale. Mirë po, mendoj që për këtë fazë të shkurt nuk ka pas edhe ndonjë zhvillim, thjesht nuk është kryer ndonjë hap i rëndësishëm procedural. Është caktuar masa para burgimit, ata nuk i kanë krya akoma këtë 30 ditëshin e parë. Nuk besoj që ka esë shumë me veprime prokuroria, me veprime të rëndësishme në këtë procedurë, sa që të bëhet e domosdoshme ta njoftoj familjen për diçka që është vërtet e rëndësishme për interesin e tyne.